hapet klasa pesfilore. Gëzimi që përjetoi nuk përshkruhej, por të njëjtin e përjetuan edhe prindrit e tij. Mësuesit Fadila Vdiu, Faika Vdiu, Riza Kurti e Qamil Kurti morën iniciativën në përfshatra që t'i bindin prindrit t'i regjistrojnë fëmijët e tyre që kishin ndërprer shkollimin pas vitit të 4. Mbrenda 3 ditve u paraqitën një numër i konsiderueshëm i nxënësve që formohet një klasë. Prej tyre, 8 kandidatë ishin mbi moshën 16 vjeçare. Në vitin 60, bërësia arsimit atëherë pranë kuvendit komunal, vendosë që në Sugubin edhe në Kryus me hapë klasën e 5. Por me një kosht që nëse ka në zanësa mjaftë. Atëherën u përhap hajlem, edhe mësusët e Sugubinës atëherën që ishin Allahu i mëshiroft, Fadil Avdiu, Faik Avdiu, Qamil Kurti, Riza Kurti, të cilë të shpa nuk jetojnë asjane, u për dolin në për katon, edhe në për kret, edhe në kravare, në rështishin, shtodër, se ka këtën atjer një, i ka përshin një shkollë, me mledhë në zonë sa sa më shumë që me formu klasin. A ja rritën? Ja rritën suksesit, edhe atë u bo klasa ma te përse sa asidit, por rrishim ka 2-3 në banka. Kam qenë unë i vitit, unë kam pas 14 vjetë kur kam vazhdu, mës 3 vjetës, edhe i kam kenë edhe 4 shok tjerë, që i kanë pas ka 16 vjetë. Klas 5? Në klas 5, du manë ata kanë nëjë ka 5 vjetë shpi. Kur këna shku shkollë, në ka arë zërë. Zërë këna në ka arë, se e këshim harru tabelin në shumëzimit, e kishëm harru alfabetin ABC edhe me asitit. Besa Danjani edhe me shkru, me lexu ka me shtirësi. Por të ju falenderu aty në mësusave. Allahu i mëshiro. I kena mri me shpejt. I kena mri në zansat që kanë kenë në vazhdim që kanë asitit. Edhe kena punu në të shkollë. Ju sot me siguri këni zhenë atë në shkollë, janë është parku i Selvijave, tonë ato Selvija, gjenerata jenë, jeme i se këna kënë të rritu në të herë në mo. Që këna qilë gropët, këna mjëllë Selvijat. Mas pak kohëm mri një shkres për fabrikës Printex për Zrenit, sot shkolla lartë ekonomike në ka njësë emnin tamë që si studenti maj mirë i gjeneratës. Jena të interesu me të thonë bursin, por me kosht që marë me punu një vjetë mazit kry studimet. Unë prita me krejësijat punë, ju këtheva përgjegjin që e pranaj, edhe ashtu që vitin e dytë mësaj kam pas bursin prej tekstit edhe kam punu. A të keni fillu? A të keni fillu, keni punu? Punësimi para, po? Kam punu atë. Kam diplomu në fat, edhe kam shku kam punu në Printex, në Prizren, në fabrik. Sa ko keni punu atë? Kam punu një vit e gjysë. Një vit e gjysë. Mas një vitit e gjysë, mësaj kam marrë me shku ushtarë, kam shku ushtarë, edhe kam këthu në Ulqin në shkurt të vitit 1973.